Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klement Zguri ngre shqetësimin për rrezikun që i kanoset sipas tij procesit të administrimit të zgjedhjeve nga pengesat që po i shkaktojnë komisionerëve zgjedhor, të cilët janë në marrëdhënie pune. Në një letër drejtuar kryeministrisë, ministrave, kryetarëve të bashkive dhe prefekteve në qarqe theksohet: komisionerët të cilët nuk kanë marrë leje nga institucionet përkatëse nuk po paraqiten në detyrë. Për këtë shkak, KZAZ-t nuk po respektojnë orarin e punës dhe po pengohen të kryejnë veprimtaritë e tyre për administrimin e procesit në zonën e administrimit zgjedhor. Mos respektimi qoftë edhe një afat ligjor, përbën shkak për vonesa për respektimin e afatave në vijimësi, duke cënuar organizimin e procesit zgjedhor. Nëse kjo situatë problematike e krijuar vetëm për 720 komisionerët e KZAZ-ve vijon edhe për rreth 37.000 komisionerët e KQV-ve dhe GNV-ve, rrezikohet organizimi dhe administrimi i procesit zgjedhor të datës 25 qershor 2017. Por ky nuk është i vetmi shqetësimi i KQZ-s. Institucioni përgjegjës për organizimin e zgjedhjeve vlerëson se partitë politike po tregojnë të njëjtën sjellje problematike në respektimin e afateve ligjore për depozitimin e propozimeve për komisionerët e qendrave të votimit. Sot jemi 12 ditë përpara datës së zgjedhjeve dhe janë emëruar më pak se 50% e komisionerëve të qendrave të votimit në gjithë Shqipërinë. Pavarësisht se janë emëruar dhe janë ezauruar të gjitha rrugët e komunikimit, qoftë shkresor apo verbal, vijon të mos ketë reagim nga Partia Socialiste e Shqipërisë, nga Partia Demokratike, Partia Republikane, Lëvizja Socialiste për Integrim, të cilat janë dhe subjektet të cilat kanë të drejtën për të propozuar komisioner të qendrave të votimit. Si pas KGZ-s, afati për emërimin e tyre është i kaluar dhe kjo sjell pamundësinë e trajnimit në kohë të komisionerve, që është një detyrim ligjor i ngarkuar nga kodi zgjedhor.